Faleminderit stafi dhe shikues të nderuar të Klan Kosovës që qëndroni me ne dhe ne vazhdojmë emisionin duke falendëruar pjesën e parë që ishte mysafir ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, zotri Qemal Minxhozi. Do të vazhdojmë prapë me shumë shqip, qysh ke edhe pjesa e parë. Në pjesën e kuizit do të kemi policinë e Kosovës. Më thonë ma shqip s'ka ku shkon. Policia, ambasadori Shqipërisë Kosovës, s'ka ku shkon ma shqip. Veç me pasarda dhe une, mysafir, po unë më qëllova këtu. Hymeri Kleman, falendejmë special për sponsorin Hymeri, i cili është i famshëm në Kosovë, Shqipërije dhe me gjerë për lifta, ashensor, Hymeri Elevators. Një bashkëpunim të ngusht me grupin Kleman, është autorizuar ekskluziv Kleman, i Klemanit, do më thonë, shka bën, projektim të ashensore dhe shkallëve lëvise, do më thonë edhe shkallët lëvise në për shopping center, ose shopping në për shopping center shkallët lëvise, pastaj bën shqitje, pastaj bën modernizimin e liftave të vjetër, o mësu gojë më thonë lift ashensor, kështë shqip është, edhe kjo besiguri është fjallë, s'kemi fjallë shkretit, vonë në artën, vonë të najnarë shkallët, si në Afrikë që ndo vendë, po vëlloj, e mbo shkallët elektrike e në trullaf gjinja, kështo që, po, se, i mësu rafsh, Afrikë ka e shpija një kashe, na, vonë një këna njës, shpija 2 kashe, 3 kashe, 4 kashe, e, shkallët elektrike, po shkallët lëvise, i punën për mërkulli Hymeri, thash modernizimin e ashensorve të vjetër, ta bon si më konë i ri, sigurisht, 24-7, 24 orë në ditë, 7 ditë jo, pandër prej, mundeni me i kontaktu, ndo një defekt eventual dvjen ekipi me njerë. Vesh në Prishtinjën, 6 ekipe që kujdesin për mirë mbajtjen e ashensorve të Hymeri Klemanit. Numër një për këtë punë, bravo Hymeri, pastaj, ndërtusit e banesave dhe ndërtesave të mdhaja serioze dhe arkitektet serioz, kontaktoni me Hymerin, që do një mundi edhe ju krenar në përzgjedhjen e bashkëpunëtorve për ndërtimin e një objekti të madh, të qëndrushëm dhe modern. 30.000 familje lëvizin me Hymeri, 30.000 her 5 që në 50.000. Një pa mesa ku ta dim në atje, 2 milion e kusur, e për në thonë një në vishë 1 milion e 700 në Kosovë, rajë në kjo punë, për në vjedhen edhe në banorë. A vishë ku të vjevo akti votavë, bojmë 3-4 milion banorëna. Se shka përbojnë një natë për para këta për indriton, nuk e di, vishë po përbes, a ki pa, që ka që vota, kumër, familit të vishë unë e nona, 30 vota, falmënërës. Ku me ditë, në është të veti 40 që peqona. Hymeri Kleman. Ekipet tjera për posë Prishtinës që në gjasht, në gjasht lojgjët Prishtinës, fush Kosova i ka dy dhe nga një ekip në të gjitha vendet e Kosovës. E më një në ka Hymeri, Shqip. Bravo! O de! Para se më shku, kemi një mësafir këtu, para se më shku, përshkojmë të qëto banesa i herë, tash pëfolin popullor që qërë bas. Shikjo është që e maketa, në qendër atje është një maket ma madhe, mi na kemi lypë, konform për masave të studës oksigen, që kjo është Altredi, që për kalëzëj, që pëthëm për qëtuit e shë Prishtinën, fy, që keq kja balin. Që kjo rrugë thirët rruga në gjmije pagarusha në kompleksin Altredi, Linda Premium Residence. Që tu bëtë s'ko gjimë, flenjë këtu krejtë, ranë, dhe këne, për ma, është shumë interesantë, që shëpuna, që këtu, që në ndorë, jë mësë jëmë të prekë, kësë është kërkoshë në balkonë, se ka ishti durë të nërë për balkonat huj, që të penthouse që përthojnë, këto mund është me mjëllë gjithë shka, sa në lullet, bukra, specë, bunar mund është me qëllë piktujt, ja, së mund është, jo si një hitër në bomë atje, ja, jo, që të e në ato penthouse që dhojnë atje, në i bashkë, që në i samë, edhe këne është, pëjdini kjo pjesa tjetër, me bu më pas pasyre edhe këne është e Prishtinën, mi po këne janë ato, shka ka mëra me, po mëra pidi shka ka. Qetër shka ka, në qetë vanë janë ato sauna që përmeni. Për fundi me se mështini të shbiqu komplet, banakin parkingje. Qetu a Prishtina, këtu kurfa ndërtimi, s'ka paqë syni me të knaqë. Që kjo është ajo Altredi, që pa thamone Altredi, Linda Premium Residence.
Që bësë zotni dritat një dhest, i kanë dhest me ato me smart, i kanë tak-tak me digitrol, bova ki, së të shkërkush, aty të bua, a, jo, që lëndorë, se më të prekë gjo. Jo, pasha bësë, si shti i mëndurët në përshpijat huja, përshaj të folë. Që të në piktu ujtë pasaj, kalën këne, o të rashi, ty stanin, se hecë këne, piktu ujtë, kine konë këne, delë. A u lodhë, me se keni pak kafe, ku ma latë ma shtu princin, sot që jarën. I sa mi e nëzera që të rakë. Vi qërën, shtetet e përëndimit, vish për që të rëklamë. Që nëzera bukër shtash, me s'kini pa kofa i të epi hile. Këtë isha shku në shpis, kisha mujt me hinë shpipi mërcedezave. A morët vesh, prins kafe? S'kisha mujt mi qilë dirë, 6-7 mërcedeza të. S-Class, Maybach, Brabus, kret. Gjip për Ilberin. Astritit, shka bëhet Astrit, për shka pëtën, fëllë më shtas që të nëzet. Smart, smart për i njëri. E do një marakli dhe këj Mercedesit, E-Class tip 3. Naj bicikl për të utën. Gjemilit? Po, Gjemili ka qef, ja, ja, me ma farenoje. Kamion me bëjt mil. E shkarkon milin, MC, a është ajo? Po dhe, mili. E shkarkon milin, kamionin falë, Gjemil. Valbush, shka për kishe vlosh? Audi, Audi kompost, po okej. Teoman? Edhe ti bijuteria? Ja, ma, Audi, Mercedes, Range Rover, a qësi me se bleni kjera që? A, BMW, Black Magic Woman, unë i thëmë BMW-së. B, M, V. E tjera, tjera, ljosh, tonë vëju bona me kjera për shpija, hesë më se blëbë. A, meritoni kitë mujë me s'mi marë rogat? A meritoni kitë... Nalë me t'ju jep edhe një ofertë. A meritoni kitë mujë bësë bjoa proga heqë. E meritoni! E donë, e ki për dëtyrë mi abo një gjiro me Mercedes. Ma i linde se i lam keqë këto, e lenë para shpisë dhe hesë, do një kësë Gjemil me kamion. Osa di shka hajtë dhe juve ka i kërë. Jo visë jëmë femna, po në komunikacion me riziku ishë përthehet guma. Shka bën? A, për mund është një pramnu, ma i linden të kërët. A, përko, a, qërë, të uta, nuk ju dënë si femna. Mund është që pjuni mu, unë i rujt, që përthejet guma, qysh pja bo, pramënoni dëni ka njëk, klap bryli që ka që bo, jo, bre, ljosh. Trotinet, një autobus lokal ju kësha ap juve. Me i për me shdrypë kur dëni. Dhe Ilberit ja japim 5 euro pare, ne të shkon pushon ka dënë. Pështë i lodhen. Kjo ishte, me kjesh pak, sepse kemi, urna? Me 10 vota. Votoni ato 3 kandidat, unë Ilberit dhe Valboni, shikusë të ndërë. Shë që mi kinisë me mi blektat partita, e, bukur do partijën prishë, shtu të ju blej lëtartë. Ilberi u qaros me gjypa, me seme. Edhe unë e kom gjypa. Edhe unë e më mi u qu me gjyp. Edhe Valbushi përnon mirë me Dubaj. Valbon digitron për thire, dhe me kemi eshëm. Ilber. Edhe unë e. Mirë, shikus të ndërojë, na me qëllim i lojmë edhe këto këtë natërshmërinë për mi pa që këto është një demokraci, demokraci, e ki pa partit që ka njëna demokraci, ku t'ishti në mërëna këta shefat? Këku këtë kërset ka njohë pila këta ty, dilë thujësim këmën mirë, kesh, shko më rejvërtetim që të spital, kesh e si e mirë, pësi që kishtë të në të kënaj. Roftë oksigeni se për parti, hej! Ma shqipë se qëto shikus të ndërërë se keni kur. As, njoni për këtën e s'ka në afera korruptive, e që ta shka shini. Njoni të ka prishtirë. Êshtë aferë kërrive, nuk është korruptive. Kështë që ma shqipë se këtu se keni kërkum. Jo që për reklamohëm, po për bashkëndjej me ju, se e di që jena popëll i vuajtur. E për vuajtët e popëllit kujdeset e dhe mësafije që vjenë bashkë me shok të vete, për mbajtjen e rendit në Kosovë,
Me rogat vogla, se s'pë du mi thonë njërë syti, se për më dhimet për shoshpirë t'i kunë shkretin, se i kanë rogat ka 5-600 euro kret, që i bjen një nat politikanësh me vena, me sene, me këtadim në atje. Kujdesin për ne janë një prafërsisht një 10.000, 10.000 ama, 10.000 djem me vajza të letë që desin, ku të zatesin më bëmju prish fërtë se e ruin vendën e vetë. Na vjen kolonel Gazmen Hoxha një biset të shkurt nga policia jonë. Kolonel, mirë mërëma pëtë drejtona me gaz. Ma shkortë dhe ma thjeshtë. Gaz, se ju i vishë i jep një gaz, lërë, eksisten dhe s'kiri kur. Mirë mërëma, mirë së erdhe vendin tonë. Mirë së gjemi, falimderit. Qesh farë polici shikus të ndëruar? A bon pak, shtu të tja shërëm edhe pak, se mërën për shtypja, këtisha sidomos, që shtire kjo rosu, na që i thojmë? Pa, e që vetë njësia speciali operative, po në kam bejtë prit kajumë në rosu. Ani, rosuja, qëfar djem, qëfar qëndrime, të meqëm të fillë, pa janë ashkalu edhe polisët tjerë të komunikacionit. Normal, vetë qita, qita të rosus janë shumë, shumë bukërë, ma përfaqësojnë shtetin, ta mund një në krenarë sa hartë mnalin. I ves, a pe keni gjohë problema e në kutë cikush? Jo, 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 shef, edhe i rëshoj me shku. Gazës, falimderit që nga ke orë. Falimderit për ftesën. Shaj kemi punë policia jonë? Policia jonë i ka punë shumë mirë. Apo? Jemi pak sa të angazhun, po besë që për e dalim mirë mi kryjë detyra dhe policit tona. Po, në popull për i dëgjët njësa fjallë, jo për dalim me qëllim me dënua. Keni ne urdhën për një makën polis me dënua, apo jo? Sa shëthëme është, apo e vërtit? Eshtë pak sa e komplikume, po mendej që pikëspari në dalim atje për të kryjë detyrën tonë. Po? Ne jemi duke zbatu vendimet e qeverisë Kosovës, e cilat gjithmonë kanë për qëllim, në fakt të raset e fundit për parandalimin e smundjeve në gjithë, sidomos smundjes e Covidit. Andaj këtu nuk jemi për shefin tonë, po jemi këtu për kryjë detyrën tonë, zbatu ligjin edhe për të mbrojt qytetarët tonë nga përhapja smundjes Covid-19, e cila vitin e kaluar ka qenë një pandemi jashtëzakonisht e madhe dhe ka dëmtu shumë njerëz, kanë humbur njerëzit më të afërm, andaj këtu po kërkojmë një mirëkuptim për qytetarëve tonë që ta mirëkuptojmë policinë e Kosovës, sepse nuk kemi vullnet për të dënuar, po jemi të obliguar me marrë masa me qëllim të ruajtjes së shëndetit të përgjithshëm. Boll krenari për ne, për Bresa. Po, a ndjeni edhe këtë, okej? Ai kanë sjellje të mira. Kjo është natyrore. Me sigurim ai botë, shumë hadhe ma në fund shqyqyr që ju bojnë sigurimet policisë Kosovës, fatë bojnë një mërë, si mësë të kanë bojnë, ma si bojnë e sapë që vëjtarë të ta. A keni asë keli sigurime? Shëndetsore. Pak nuk kemi sigurime shëndetsore. Qashtë të thjesht, bravo. Po presim të ardhmen që të qeveri tona të pënojnë, Kovandi i Kosovës, qeveria e Kosovës të pënojnë, që policia Kosovës të pakten këtë vit të filloj të zbatoj edhe të ketë sigurim shëndetësor, sepse është një ndër policit dhe vetë më në botë që nuk ka sigurim shëndetësor. S'keni shokë, ke që armë në e brejë polici kështu? Nuk kemi. Kolegë. Andaj, policit tonë rëzikojnë jetën e tyre, rëzikojnë shëndetin e tyre, edhe mende që duhet jenë bëllu me këtë sigurim. Êshtë një parakusht kërësor, edhe për të motivu polisë, për të motivu edhe familjet e tyre që të dashur Do më thonë, shikus të ndërërë, nuk kanë sigurim policia, smuën, alëndonë, anajstanë, dhe që thonë, hajtë, bënë qare vetë. A spitalës kena, do më thonë, du të më gëtë në përshkupa në përsemë, policia jo, bravo, shtetë matë fort për nima, shumë për qëllë. Do të bëjnë edhe matë fort shtetin? Hajtë dhe mo, hajtë dhe i kini ju do t'jem, që kanë ata që sërëshonë në mekanopa, mi u hi për pëngjerë më rama? Avash, avash, ja, shpejt duhet atë, jënë do t'jem tjerë të fitit ata, fit, shka do më thonë që kja fit? Po kja fit është një first intervention team, ose njësia intervenime dhe shpejta. Ata janë halomat përgatitë, la? Ata janë njësia elite policisë Kosovës, janë krenëria policisë tonë. Apo, a? Po jo vëtë amata. Ata janë përgatitë sërësuja, jona? Ata janë nivelli me lartë i policisë Kosovës për nga njësitë speciale. A shkojnë për Evropë ose botë me Bulgara, a ka kësi krasime mes policive? Ka. Ka goran mes njësive speciale të policisë, edhe në rajon për dhe me lartë, edhe njësia jon fit, ose njësia e intervenimeve të shpejta, ka morë pjesë gjithë herë dhe ka qenë ose në vendin e parë, ose në vendin e dy, do më në vendin e mesin e vendin e para, në këtë gora në dërkëmtare. Qëfar teste, qëfar testime ka aty pos psikike? Po, ka testime psikike, fizike, taktike, qitje me armë, qëndrushmeri, gjitha to kanë dalë. Këtë fitit, a? Sa djembe qika janë qasi? Ato kemi shumë djembe dhe qika, po ka aqë sa mund me kryditurën edhe me dualizat Kosovës dhe nevojave të sajtë. Po të po, sa jëmë kretë, kretë? Ka nevoj, ka aqë sa në duhen. Ajo një 30 bilë ma të i për? Ka shumë.
Do më thonë, me në udosh, që ta është najsa në Kosovë, ka bolla si, ha? Mjaftu shumë ka. Po, kemi të pregatitur... Po që mes mizgat, babetë, sa jënë, sa? O, shumë janë. Po, shumë... Edhe të fort janë. Po, ata për të fort i di. Po, pra, profesional, profesional. Shka kështë të vetë që jetër policinë, do më thonë, më dërzu se kemi me në kërqysh. Asti njërë. Qysh reagoni, kur fatkesisht i njim do zëra që thot, ka herë policit toni, thoi një bo mazi sa ata, të digjet për shka? Shumë rëndë për neve, po ne i mirëkuptojnë nga njëherë qytetarët që kanë vështësi, kanë telashe, kanë pas strese, probleme në familje, probleme në rrugë, pandemija ka shaktu, stres, ngarkes, edhe më dojme natyre me spjegu që nuk është ato... Nuk është ashtu. Qëllime dhe nuk është ashtu edhe me të mire dhe me sqarime më dojme i bindë që policia ato është policia Kosovës, është policia gjithë qytetarëve të saj, jemi aty për zbatuar anën dhe ligjin, edhe për sigurinë e tyre dhe gjithë tjerëve. Gaz, për ndryshe, ju jeni ushtrues detyre, i? Jo, unë jam drejtori i departamentit të operacionëve në policinë e Kosovës. Operacioneve? Shka përfshin fjala operacione? Po, gjitha operacionet që merren në fushën e rendit të qytetit publike, planifikohen nga departamenti jonë edhe ofrohen në gjithë teritorin e Republikës së Kosovës. Do më thonë, kur të ka kësi aksione që dalin këta herën 5-ën me nxjesë rëksi, mas pare dush mi ditë ti. Edhe ti ju thu, hajtë bapë të dhe me, a? Bashkarisht në ekipën, jo vetëm mënë. Kemi një ekip madhe që punojnë, menajmenti lartë i policisë, edhe ato ekipet që i përmendit ti, gjitha operacionet tjera që hartohen edhe zbatohen nga policia Kosovës, punohen nga departamentet tona dhe bashkarisht i krym gjithmonë me qëllimin e zbatimit ligjit. Ku keni më shku këto ditë, një sëmë befasi kështu në 5 sabaku, ne keni më shku? Se shikusit interesën me ditë. Atje ku paraqitet nevoja. Po dhe po, adin pika të shkurta ku keni më shku, se shikusit interesën, një është kryet, shikusit... Atje ku kryet krimi. Atje ku kryet krimi. Ose planifikohet të kryet. Ose planifikohet. Ose është kryer më herët. Keni me në zëgarë për thunë, jo, e këta nuk lejë. E kësi përgjimet, për shemëll, CD-at, ku pi mërë një, ku pi përgjoni një arzët? Na i kam pru be kena shumë mesë, kena shumë partner. Po dhe, po adi që i ngëni njërë, vishë këto fjellë, ku të folin ata, këta që me bojnë kësi dalaverë, këtë përgjojnë këta, këtë nuk thotë po. As jo, stëtë, këtë e lesi omë, se asi, jenë të përgjojnë, a po përgjojnë? Policia Kosovës përgjojnë gjithmonë bazuar në ligjë. Po. Edhe për nevojët e sajë për të bëtu ligjin. E, me së shliroj fort ku pëthulli, jo, si së teke profesori Aridin Kuqi, ne e zbëtëm ligjin me ligjë. Po pra. Gjithë shka, nëse gjithë kush është branda ligjit, s'ka nevoj me u frigu se policia Kosovës e përgjën. Nëse dhe kush e ka shke ligjin edhe mendon me shke ligjin, atër du të ketë brengat e veta se policia du t'jetë prapa t'yne. O, vishë i ka nëranë fije, shtar, pindrojnë do telefona, pindrojnë do njokja, pak ma t'gat, ata s'pë përgjëshin. Që shpe mentaliteti këna. Paramendohet. Paramendohet, shka dhe blejë që si telefon se kësë përgjohet. Ose vajbe përgjohet e vatso pe jo. Jo, mërë shka t'hesë dhe për internet, kret i din këta, që për mu sonte e din që jom në oksigen, po se pranojnë. Se pranojnë. Keni me mënë, nuk jemi ka ju tusim, po është të vërtet që, s'kujtoni, jo, duhet me mimi ngrit besimin të poplej. Si mas me, shkam ka ra me një gaz, në për shoshni, kom shoshni, sa dush, si mas me e rejtingi policisë Kosovës është bukur mirë, bukur lartë dhe knaqëshëm në popullë. Shumë kara më një. Falemderit, po, është e vërtet, tash nuk jem këtu për të lavdu vetën, po në shumitin e sëndajëve, lumtimeve që kanë bënë shumë organizata edhe vendore në rëgëmtare, policia Kosovë është institucioni maj besushëm Kosovë, gjatë tynë gjitha disa viteve të fundit. Për cilën parti ju kanë thonë me votu? Për partinë e Kosovës? Po pra. Po të lutëm. A keni me votu dhe ju? Kemi votu, pa tjetër. A keni me dollë, a ka me pas me 4 maj shkurt, apo? Qa ditën e? Ditën e të urryrve, jo po të dëshëruarve, që shqibon me një ditë. Edhe këta që i urrejme, edhe këta që i dojmë me një ditë. A keni me pas, a ka me pas polisë mjaftushëm, eventualisht me bo në e kush farlomshri? Do të kemi polisë mjaftushëm, jem duke përgatit planet operative, edhe nevojat, edhe materiali, edhe njërzore për atë ditë dhe... A janë edhe ata fiti gjenë nga dishmërje? Edhe fiti gjenë nga dishmërje? Edhe fiti, edhe njësit speciale operative. Sa vetë kena ta të fiti që parëj? Aqësa është e nevojshme? Po. Për dëtyra caktura. Okej. Po nëse kanë shumë dëtyra, dhëtë këtë edhe më shumë. Po mërë burë, nuk të lo keqë, ta shë i zeshë, a di shka kalëzam se mu ka pjekë. Pas nuk shitet me policia Gaz, nga ke ardhë edhe për diçka tjetër, përpos, në general, edhe për një iniciativë që keni bo, një aplikacion, lajmëro policinë, apo? Po, shka përfshinë kalzana gaz? Po,
Po besim masi morën vesh maheret për jo që ju blejtë shumë kere, investime, bicikleta, po, trateneta, gjithë ato. Po, ju keni me bodhë ndeshje. Stok keni me pasur aksidente. Po, stok fërla. Mënyra që shme raportun ma shpejt në policia. Okay. Dhe morë shërbime ma shpejt nga policia, po dhe shërbime cilësore, është që ne përmes një aplikacionit që e kemi quajtë Lemra Policin, edhe kemi postu në intranet, okay, qytetarët e Kosovës dhe të kenë mundësin që ta shkakojnë aplikacionin, edhe ku do që kanë me vetë në internet, po në fakt aparatet të tyre mobil ose aparatet digitale. A bën edhe në Android edhe në iOS, apo? Në fakt, ne e kemi përgatit edhe për Android edhe për iOS, mirë për shkak që iOS akome nuk e ka pranu Kosovën si shtetë në këtë pjesë, kemi pa mundësi qytetarët tonë me shkarku. Okay. Në fakt, mundën bizneset me ngarku aplikacionin tjilë, po jo, në fakt, institucionet shtetënore. Okay. A do më nëntë mundësu? Jemi në kontakte dhe me iOS-in që me mundësu, po tash për tash mund të shkarkojnë vetëm në këtë sistemin Android. Android, okay. Deri me tash, me sa mora informacionë sot, janë dikun 5.000 shkarkime që jenë bënë telefonat ose në aparatet e menqëra në Kosovë. Në për telefona se cilin njëri? Po, se cilin njëri. Kjo bëhet që mi lajmru gjdo loj krimi. Apo? Krim përfshin prej një aksidentit vogël, deri të... Po, po. Fakt, policia e Kosovës... Së është aksidenti, po? Oshtë incident me cilin... Oshtë një incident me cilin ka nevoj policia me omorë dhe ka nevoj policia me orë në ndim qytetarit. Okej. Kërë që policia përmes këti aplikacioni ka dësht me ja ofru qytetarit një mundësi alternative përves tires telefonike që ka qenë të kalumen, ose prezencës fizike nëse se policor, që përmes këti aplikacioni me mundësu komunikimin mes qytetarit dhe policis pashku fizikisht atje. E ka mundësin me shkraku dhe aplikacionin, e ka mundësin me bë një fotografi ose një video shkurt, me dërgu direkt në polici, edhe polis tonë edhe zyrtarë tonë, stafit civil që përnu në qendrat e komunikimit, njëra automatike e registrojnë rastin edhe ngarkojnë një patrullë policore për të dalë mendin e gjores ku është... Oke, duro thënë, nuk është me thirën telefone me folë? Se ka, po. E ka datë mundësi, po, kjo është mundësi edhe me... Po, po, është tash, në spikon, me siguri. Êshtë mundësia për mes fotografis, për mes nëgjizimet, direkt me dërgu në internet. Nëse unë i dëgjoj dy njerës në tavolin që jenë të folë për një korupcion, për një intervenim, dikom, që shmi milenë mu qëta? E bën një fotografi, po bën edhe pa fotografive, përshkruun atë që po e shetë duke ndodhë, edhe direkt të dërgonë në policinë e Kosovës. Do më thonë edhe korupcioni mundë të mulejmru? Gjitha ato. Ka se lupë një shtetë që ku së ndërruar? Nese ma jep mundësin, do të atë dërmënstraja paksa... Sigurisht, sigurisht. Numri telefonit cili është i policisë? Po, një nëndë ishi. Një nëndë. Një nëndë. Ka se dojmë me boshtetë, është një piesë që zdënë me boshtet, por na du të mi mujtë ata. Du të mi lajmë rukrimin mes me vjetë, me pak utatimi mi dështë, i thash ato në fillim. A përja demonstronë gaz? Po mundohë me lidhë të të... Ma shumë për më interesën në pëtimi përdur telefonin si polet, si Kosovës. Qfarë Barcelja, se kësi Barceletat unë i kam i që ofendojnë policin, edhe kolegëve të mi ju thëmë, mes bëni hajgore me polici, këshe budaljen, policia jënë loqë, a një ndër Barceletat pasruti që përshqipër polici, polici, si të botë gazi gati, polici e njek një hajnë, e kom kazu dhe njëherë. Për shambull kështë... O, na, lupë, prit me gazi, jësë, jam në aplikacionin tamë. Ju lutëm. O, na, lupë, polici, se ty s'o ka t'nje kërkush mu po. Gaz, a për dalim të aplikacioni, shka du për bo? Të aplikacioni, mendoj që edhe mundën me po. Bravo. Direkt atje qëtëtort. Bravo. Shka bojmë na nëse e shohim... Aha, që sa du për po? Aplikacioni nështë të bënë edhe dy-tri informacione teknike. Po, shka të tush? I gjithi nga inxinjerët e IT-së policisë Kosovës. Prodhim vendor. Është prodhim vendor. Bravo, Gaz. Po, është që... Ka përmuj me kuptu në Gaz? Po. Dhunën familje. A bënë edhe pak me vërë? Qështë jo, me? Më tash, tri informacione teknike të më le me spiku vëtëm një. Më falj. Të lute. Êshtë që afru në tri gju. Në gjuën Shqipe, gjuën Serbo-Kroate dhe në gjuën Angleze. Okej. Qytetarët do të mund të shkarkojnë, edhe mandi do të pranojnë kushtet e përdorimit, edhe mundet mjë qasë. Momentin që qasë në aplikacionit, ata kanë mundësi në disa kategori të raportimit të raportojnë krimet ose në gjarin që janë duke po, qofë një citen, qofë kundër vojtje. Për shumëll, dhe rubrika por, e kemë ndu rastit dhunës, dhunimet, dhunën familje që është një problematik
shtetësuese në Kosovë, i kemi rastet e vjedhjeve, okay. Kadruria e komunikacionit që i bje kundërvojtjen, komunikacion, parkingit ilegale, aksidentet, vojitit e rrezikshme, gjitha këto që lidhen me trafikun rrugor. Mm-hmm. Mande i kemi incidentet me armë, është korrupsioni, mundësia korrupsionin për të raportu korrupsionin direkt, mm-hmm. është mande i kategoria tjetër e drogës, mm-hmm. rasteve që shitderje, marja, posedimi i drogës, Edhe në çështë qytetari nuk ka mundësi me kategorizuar veprën që është duke po, edhe po don me raportuar atëre ka mundësinë të tjera. Po. Po, nuk dina a mishti ka droga, ka korrupsion. Policia e kemi ekspertuar që e drejtojnë ku është e nevojshme ky informacion okay. Me udhëzim. Po, shkrimi i rastit. Për shembull, ne jemi këtu në oksigjen, informacionet e policisë janë që Besim Dina e ka tek kalu numrin për 30 njerëzve që mundet me grupullu mbana për mandat një likacionit caktum, mm-hmm. e ka shkel masën antikovet vën nga policia, nga qeveria Kosovës, edhe une e marrë një fotografi, hajde, direkte, që, direkte në polici, bashkë takshima për vijin, okay. që pash besën, që një e ngarkojna, okay. edhe përshkrujmë, të përshkrujmë i rasit, thujmë, në klan Kosova, në studion e oksigjenit, janë bjellur kaq persona. Pa distancë pa kësi. Pa distancë pa këtu, në kundërshtim e këtë. Edhe... E shkru në qyteti, mu do kështë kja, po? Në përsoj, okay, e zhjith qytetin. Qyteti Prishtinë. Qyteti ose Prishtina, ose cilën do që e zhjith. Ti përsham dhe kemi Prishtinë në këtë rast. Që Prishtinë. Po. Lokacioni, se që vëtu? Klan Kosova është, me siguri e keni të regjistrume. Klan Kosova është Lojza Kalabria, po? Po, zona industriale. Po. Okej. E asë ju delë për shembull aty për mes lokacionit IT-ve më thonë, një ditë fillë, po? Qytetari e ka mundësin me të regu lokacionin e vetë për i kujt për dërgën. Okay. Po kjo është opcionale. Okay. Sepse ne kemi deshtë me lonë në diskrecionin e ti me vendosë, apo do me dërgu lokacionin e vetë, edhe apo do me dërgu dhonat e veta. A, bravo. Ne, për mes ti aplikacioni, i a garantojnë se cilit që komunikojnë policinë anonimitetin. Gjithsesi. Kjo është i pyti që është dashme ta bu harova. Anonimiteti është i garantum, përves nësa i donë vëndetarisht me dhonë kush do që e kalzon, që raporton krimin, policia leqe si kalzon kur kërkuj, po dhe të mbron eventualisht e ka mundësi të dhëtë. Nëse zjedhë mi dhonat e veta, dërgën emnin, bi emnin, nëse nuk e zjedhë, shkon direkt edhe e raporton. Bravo. Gaz, apo, u kry, shkoja? Ja, ja, këthemi. Shkoja tjetash, okay. Shkon direkt në rosti. Falinderit për raportimin tuaj, njoftimi juaj është adresuar, në regull. Në regull. Dhe bëdo, ne tash kemi raportu në policinë e Prishtines, një automatike, okay. që ka ndodhë kjo. Ta ishtë pjë të regojë që është test, se mos okay. për navinë policia këtë dhëna. A pjë shkru, po. Shkru është atër. E regulloj. Për vetë kësoj, e është mundësia që qytetarën që fëse dënë me dhonë informacionin ma shpejt, e nuk ka mundësi me prit, e ka mundësi edhe me thirë. Një në ndë? Qoftë një në ndyshin, qoftë zjarë fiksat, qoftë ndime në shpejt. Dhe banë e ka dhe këtë mundësi, në që fëse e shef që s'pa funksionë e interneti atër, e thirë për mes telefonit në metoden e kalume. Për këthejmë edhe herë, që shpë mi marru në kitë aplikacion si qytetarë, se përdu mi marrë fill mas emisionit? Te, vetëm futet në, se kjo, të Androidi, po, Play Store, okay. e shkru në lemra policin, edhe e gjenë atje, edhe e shkarkon. Edhe shumë e thjesht. Dhe i sa raste kom drejt, mi paraqitë në ditë? Sa dush, se sa dush, sa dush raste, vetëm mos abuzo me të. E, ty besti këfa. Me 5 raste, për thotë, i bëhe hinë punë. Po. Kjo është mundësia, dhe të është një mundësia mirë, sepse e jep mundësin qytetarit me raportu krimin, me raportu shpejt, me dokumentu për mes fotografisë ose një video e shkurt, pa. Edhe policia, mënyrë automatike, kë regjistrohet në sistemin tonë, quhet një log operacional, edhe askush nga policia nuk ka mundësi me fshi. Në momentin që regjistrohet, kjo e obligon operatorin tonë që punon në sistem, me dërgu patrullën, mi thonë, shko në klan Kosova, sepse është këndodhë kjo. Edhe mënyrë automatike, për mesaj ne e masmi kohën e reagimit policor. Njëndër problemet kryesore dhe paknaqësit që i kemi pranuar nga qytetarët, edhe vërejtjet që kemi pasur në përgjithësi, është që policia vonohet në vendin e ngjarjes. E ne po duam që përmes këtij aplikacioni me mos saktësisht kohën kur e kemi pranuar një informacion, kohën kur e kemi ngarkuar një patrull tonë policore me dërguar një rast caktuar, edhe kohën kur patrulla jonë ka mbrinë në vendin e ngjarjes. Mm.
Apo do një shtet? Që? Përveç kësaj, ne kemi kriju edhe një loj rregullore tonë brendshme, e cila funksionon në krejt policinë e Kosovës, çdo qendër të thirrjes, edhe u kemi caktuar kriter që çdo patrull policore në zonë urbane duhet me mri në një thirrje të caktuar, jo më shumë se 15 minuta nga pranimi i thirrjes. Ndërsa në zona rurale, jo më shumë se 25, varësisht tash se mund të jetë sigurisht. Dashka nga Prishtina me shkum prapashtic. Po. Atje duhet më shumë se 25, po janë më shumë se 15. Jo, më shumë se 15. Nëse vanohet patrulla policisë mbi 15 minuta. Nëse vanohet më shumë se 15 minuta, operatori jon i qendrës thirrjes duhet me thirrje, më thon, e ke marrë një thirrje, a ke mritur vetë një ngjarës, a mos ka ndodhur aksident, a ka problemi jo ta ose pse e vanuar se gjona tjera. Po çaj duhet më bëni një duhet më shënu një raport pse cila ka qenë arsyeja që ai është vonuar në përgjigje. Bravo Gaz, domethënë po ajurnohet, po përditësohet, po updatohet policia e Kosovës çdo ditë më shumë. Po. A jeni në hap me policinë evropiane? Po jemi në hap me policinë evropiane. Ky aplikacion përdoret në rajon në Kroaci dhe në Shqipëri. Okay. Por tena në Kosovë është më i avancuar. Për shembull në Shqipëri është mundësia vetëm në Tiranë, domethënë çdo raportim që bëhet, qoftë nga Gjirokastra, qoftë nga Shkodra, qoftë nga Dibra, vjen në qendrën operative të thirrjeve në Tiranë, mandej në mënyrë mekanike policia shënon raportin, zyrtari ja dërgon prapë qendrës në Gjirokastër, në Shkodër, kudo qoftë që ka ardhur. Nërsa tek ne e kemi dhënë mundësinë që direkt kudo që raporton ti krimin, qoftë në Dragash, qoftë atje, i shkon stacionit policor Dragashit direkt. Edhe shkurton kohën që është humbë kot derisa ka çarkulluar informacionin për polici. Shumë i qartë apo? A patë çarxhë çka? Gaz se meta e patë, e di që patë qef me më kalzu, po meta pa më kalzu, ku kini me kontrolu këtë javë në pesë sabahit, ku le kini mi hi? A me tregu? Po. E ja, asë mund. Ne, se një mën e fitit ma kalzove, okay, sa janë, falim, dhe shumë. Gaz, nëse e kemi përfundu, për du më të qaros me dishka, që ka vlerë për 1.50 euro, që ka shumë vlerë, po me veti së në merë. Së në marë me veti. Edhe e do në ti bashkë me shikusit, një këngë, nëse ta do lojë që ka shpirtit, një ta këmojnë fjerë. Falim dhe shumë besim. Ka shumë këngë që i duëm ne, po mendoj që janë disa këngë që kanë lënë gjurmë, mdoja një historinë tonë, janë edhe njerës që kanë lënë gjurmë, pa përsërishme. E për mu është një këngë që është, besoj, ma e mira mundshme që kemi pas viteve të fundit, është kënga Mora Fjallë, kënga për... Mora, prej të jashe faturën, apo du me pagu që ta shama ma? Po, fatura ime paguat më vonë, shërbimi, fiti, informacionet që të japë mas... Ja, ma kështë japi herë, kësha qytja tri herë për qefit. Gaz, me knaqësi, qika dhe djemë, ju që fitu të kjera kamiona përës, a ka mundësi për hatër të krejtë shqiptarve edhe të gazit bashkë me ta Mora Fjallë. I ka shkru? Ja, i ka shkru, i ka thonë testke, ja, ja. Ja, test, e kemi neqë. A, ti se gazin kolonel Badihova sështë. Për gazin dhe për gjithë shqiptarët, prej maksi që jenë. Kumë pa shqiptarë? A e din tekstin po. Gaz, të falenderoj nëse nuk ki diçka shamështu njeve në knoqë që sonte me informata dhe me prezencen si policie e popullit tonë. Falenderit, shumë besim për mundësin. Kam edhe një dy fjallë nëse kishë mujtë me mdëllidhë me këte këngë. Edhe me një historie nga praktika punës time në policinë e Kosovës. Mëndaj që aja qëfar ka bo Ademi Ashari dhe familia ti është një sakrificë sublime, e pa pesërishme, unike në botë. Edhe unike edhe për neve si popull. Po. E kjo është sakrifisa për shtetin. Mendoj që pas sakrificën e kësaj familje dhe këti njerit madhë, nuk ishte mujtë me vëzgju ndjenja jonë komtarë, ndjenja jonë për shlirimin e vendit edhe për shtetin sëtë.
Më kujtohet dhe vitin 2005-2006, unë kam qenë pjesë e disa komisione vlerësuse për eprorë të rritë policisë. Mesin e skenarëve në cilat ne i testonim eprorë të rritë që do të vinë në radhët e të lartë të policisë, ishte edhe një skenarë në lidhe me një sakrificë, edhe me një detyrë. Ajo kështë të bënde me atë që ju si komandant i njësie i ke 10 ushtarë, 10 policë me vete, edhe ka marrë një detyrë, një mision për ta kryer për shtetin. Okay. Ti ke një bark, një anije, në fakt, që kemi dalë për te ditit edhe atje kemi kryer misionin. Vështirësia është këto, ose pyetja. Në mesin e ditit, anija të shkatrohet edhe të vje në ndihmë një varg e vogël se i bartë vetëm 5 persona. Po. Pyetja ishte, cilët janë ata ushtarë, cilët janë ata policë që ti je merë me veti, për të kryer misionin, në cilët janë ata ushtarë që duhet me hudhë ndet, fatkeqësisht. Edhe gjatë gjithë ditës atit ne keshëm përgjigje prej shumicës së prorëve, gjithë aty në që ishin kandidat potencial, edhe përgjigjet ishin tilla që e marr besimin se e ka një invalid të shtëpie, e ka një smut, e marr gazmendin se është djali vetëm familje. Domthonjë gjitha këto ishin kësaj natyre, domethënë që ishte edhe mshuria për familjen dhe për individin edhe për farefisin, po askush nuk e mendoi që kur erdhë fundi fakti i ditës atit, edhe unë alim ne po analizojmë e prort, komisioni. Edhe pëthojmë, si ndodhë kjo punë, askush nuk e qëllaj se mas pari duhet me thonë që unë e marë besimin edhe gazbanin se kanë shkallësi, kanë njohëri, kanë kapacitet, që detyren që kanë për ta kryjë për shtetin, për te i ditit, do ta kryjë me këta. Me këta. Okay. Më thonë, për neve si shqiptarën për gjithësi, me ndoj ka qenë e familja dhe fisi ka qenë mbi gjitha, sepse s'kemi pas shtetës, në kemi ditë në atë kohë me sakrifiku për shtetin. Mendoj që aja që fra ka bëhë familja edhe mjeshaurit, shabaneshaurit, edhe komplet, ajo pjesë është sakrifisa me e madhe sakrifisa për shtetin. Aja në kam suleve për sakrifu, sepse pas sakrifiku për shtetin, lutat e kishim shtetin. Ju vazhdoni si polici me sakrifiku për shtetin, është edhe puna jo që bëjmë sa dërë sakrifis për shtetin, o sakrifis dashuri për atë dheun, dhe të vazhdojmë të bëjmë kështu, sepse mendoj që kemë një popull që na dënë, që na qmonë, edhe kemë kujtë me shërby. Ja vlenë. Falemderit. Falemderit shumë, Besim, ishte knasi. I kemi në nënkuiz dhe polica, do më në najtë mi pa? Po, do më në najtë mi pa, po se dojnë me të dhëmë dhe dhërata, o dhe t'ja pak ma vonë, si i ke punët. Jo, që ta shami ti, se ma vonë, la, fil, si dihet, policis. Informacionet të në inteligent të pëthujnë që ti i ke shumë qek lapsat. Po. E si do mas ata që janë me emblemin e policisë Kosovës. Po, është të vërtet, informacionet më në kërin që zëla, unë e veti ku kalëzë, ja kësha hapë, Ilberit, po e ka gishtin Ilberit, tak, s'ka në vojë. Me gisht po e në shkrema, ja? Po, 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 si është të banë këtu. Falim derit shumë, apa. Egzofsh. Falim derit, kjo që e tre kështua. Shënofsh kontrata, marveshjet mira, me sponsor. Kjo që? Fuqishum. Po. Oksigenit jetu e gjatë. Po. Pa, edhe me shokë në shoqe. Policinë e Kosovës partner, me shokë në shoqe gjithë ata. A, vetëm shkëj. Falim derit shumë. Edhe bendit, edhe këngëtore për kongen. Ishte knaci. Sikur ai barkës kushti jam i parë është nuk vi pa luftëtarët e mi. Besoj me tash që ky është udhërat pak më e madhe, besoj që specifike, nuk e di ja ke marrë më harret, po. Jo, unë kam menduar që ja vlen tash palos më sot. A bravo. Pa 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 pa. A ne mandi kush me shkep këtë fal? E gjeta. Jo, jo, më ti mu thash më sa se ja, ja, për që shtojni maj vetë, ja, interesant e kush, për shemëll, këto që fitun kjera sonte. Ku kena me të mu? Është një flamur i madh i policisë Kosovës, me theke. Auf, edhe ko ka kualitet. Je lutem. A, shko bu, pjesa, ma bu për qika. Pa tjetër. Për pjesë ma bu për qika. Pa tjetër. Jo në për largona, se si lëgat të fëtyre dhe kom. Bravo, Brad Unik!
ma bukur si një dokë. A di pse? Çmi u shihet trupi. Faleminderit çika. Gaz, mëson ku milionë në këto tash. A mohem kështu se këtu të na pëlla bjen tokën në sens. Po, po, po. Te marrim, pe paluim, okay. E lëm të veni, më ndajti. Shumë faleminderit, Gaz. Ishte Ignasi, faleminderit. Qesh e ku së ndëruar. E di që pe keni qef kajt në përshpia që shtë bët dyqysh më pas më konë Kosova. Apo, jo do kështë shtë dyqysh si oksigeni, me qëta njerëzë, me qësie, me harmonin që e keni. E, po tash. Po, Samina është e fjallë, asë shkaj papë, do më fotografu dhe ti ishe i policis. Ha, një po do kështë shetë thjeshtë, polis, kështë ishë për junë, të fikë. E, dalova vërës, principjen shtu, me së sa nevoj kamera me qitë. Kja fjallë e mirë, shkoj pa luftetarë. Qështu këtë bohëm tonë, nuk vi vetëm, që kjo marë i fetë. Ha, shkoj një shpi, shtash në përshpi, a shifu zë dyre se bukur vorë në bo. Bukë besoj që kini ongët, asho vakti këfizit, mu djetë që në këfizim dhizën edhe dy turbina tjera që si përdorin pjesën e parë, se këtu duhet pak ma hajë. Ta shani si foli unë edhe pali dhe këta stafi më thojnë, ta shti në kvizi Del Cabla, ku Del Cabla kryon do lidhe qkurta, ati e në tru, neurone, sa dush, bu, bu, bu. Pse sonte? Ha, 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 ne, dhe me kryuje se. E kemi, sonte patëm, pa, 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 e qemajlit, mëngjozit, te koloneli policis, me patriotizë, me mezdishka, me qëndresa, ta shkena qëndresa, që interesant, dytë në kuiz e ka nëmnin me qëndrim ndishka. Një një e ka qëndrim, ndërsa tjetëri qëndresa. Iftojmë s'kenë qëndrimi dhe qëndresa. Kur së më dënojnë policia, sepse i përmbana regullave. Jo gjithmonë, pak herë ndodhë, për shemë në radar, më konë 80-un, me dalë 90, ndodhë, më zbona frajerën, e. Mirë po, një barsolet që e bona i ditë, tha polici, besim, apëshe që më shkun 80, ti ku ke 97, ti e dola. Thash, për besë, nuk akum në veshë se kështu folë në telefon. Së kështë të folën telefon, po nuk, du më thonë, policin e lavdoj jo për që së mdenojnë, po ka qenë, besoj, ondër e shdo shqiptari me të nëllë polici dhe me folë shqip. Pra nda i duad, edhe respektoj edhe shajat. Nuk lo shaj pa folë ndarësëm, komplet shajat e komunikacionit kom i thirë. Për respekt, si respektoj shajat. Qëndresa, mirë mroma, mirë se erdhe. Mirë mroma, mirë se ju gjenë. Falënderit që na keni ardhën, kujz? Falënderit shumë edhe për juve që gjithmonë gjeni hapësirë me shpalos punën e policisë dhe me dalë puna jonë sama pozitive të qytetarët. Po? Ashtu si që ne edhe bëjmë gjithë dhe ditë. Po, se keni rritingin e mirë në popëll, në bilime që ta që rrishë une, une rrime të lefar njerës. Kom qefën me majtë, me të lefare. Pse mu bo vetë të konë që rrime ta edhe une alkohol kur spi, rrime pjanesë dhe ta luj rolën e pjanesit ljoshkë. E tjera, tjera. Profesione. Kështu që, s'pë marrë shembuj tjerë, se dalin shumë vulgarë, edhe me ilberin rri. Pse kom nevojën mu bo asimi shri me to dhe ja barzalatin. Rejtingu i policis shumë mirë. Atë kanë zelë si mesatarën, a si matë meshmen, apo si matë doptën e policis për marrë dhe në kuiz? Mesatarën për patsusën. E da jo, vetat kanë prube kërë policis ti me gjithë që ndërim, se s'gësë që kini ditë. Ta është përdojnë ngusë dhe pak, dhe ta është të i lavdu. Na kam pru me vetur zyrtare. Qëndres me profesion shka je, a du të me vetë, po? Zyrtare policore, punoj në drejtorin e policimit në bashkësi dhe për andalem. Po? Drejtoria jonë, qëllim kryesor, ka që ta promovi punën të unë sama mirë dhe të kryoj një bashkëpëne me qytetarët e Kosovës, të mësket në dasi, të mësket një murë ndarës në mes policis dhe komunitetit, për gjithmonë bashkarisht të kryim punën të unë, se pa qytetarët puna jonë është e mangët, ose mësë theme që nuk mujë me realizu fare. A vlenë edhe për ju aplikacionin që në spjegoj koloneli? Pa tjetër shumë. Edhe për të ju, apo? Më thonë ti përfërshi ke dhunën familje, diska, pra fërsisht, apo? A jo? Departamenti ju. Departamenti jem, është ndarë në disa sektore të ndryshme, ndërto është edhe dhunën në familje, por unë jam në sektorin për parandalimin e krimit, gjithësisht narkotekve. Aha. Kemi bashkëpunim me organizata, jo qeveritare, me shkollat të ndryshme, mbajmë ligjërata në shkolla, që fëmijët ose të rinjt, sa ma shumë të edukojmë të mos përdorin substanca narkotike,
punë të tila. Substancat po, du më thonë, du të më mësu me së më përdor, po edhe du të më mësu me në alkera më shpesh. Përdim? Do kjera kësi kështë që pa hiri në dojle me qëta spitz gëtekin. Stapi pa kur një informatën, jo që di gjo, po më pa hiri me po me ditë në isatë. Nuk muj me deklaru. Vi ditë atë. Kem në edhe njësi policëve zyrtarë, policorë që janë civil, që patrullojnë rrëth shkollave, ata mas shumë ti miren me qëtë bashkëpunimin me... Këtë farë ftyra ata kanë, shiku së ndëruar, prej ma janë profis të policijëve. E ku pas një rrëth që shto tash normal, që si ka zhe kush, ku orë një uni, unë këshe hajnë, a që ftyre, e? Sa shti polica, tha, ti e pas ke ftyrën për me vjedh BMW-ja, ke mdek të kesh, bravo, i veshën qa e kësh jeni, erdhe nda kera, tash për mi hup të labuqen edhe aty në dyshim dve, për tham, nja dy kera shenë konë, njoni u konë super i shtrajt edhe njoni me i dritë. Për mi hup së nari, me së mënit e kërë rëhatë, tash, a kanë kera të shtrajt, atë zakonëshem, atë presht qëta policia civil, atë rëzikëshem jenë ata, që farë djemë. Kësi që rrinë natën e përshatora që flejnë, një gjo. Shova i zeshë që gjithë shka të kalëzaj. Qëndrimi, ajo kujtodo që kënë njërë konë pra është disa vjetë e këna pas flejtë në shatorë bashkë. A po të kujtohet? Që së kujtohet tje kënë bëfasu kretë? Në oksigen. Me kësi mërburë alpinista. Në alpinizm, po. Yes. Qëndrim, mi mrama mirë se edhe. Mi mrama, mi së kemë gjithë. Jenë ka qaja njësia rosu që nga pithojmë popi rosu, apo? Ka qenë rosu, mirë po tash është shpërnda në gjitha regionet, tash quët njësia reagimit shpejt, më njësia reagimit shpejt në regionet Prishtinës. Na nuk kemi me kombi, kemi dhe na kombi, mirë po ata me kombi do më njësë oja, njësia operative. A, okej. Se kolonili më kalë zoj, po bashkë për dubidi sojët i njëftun, sa pjestori ka fiti? Fiti ka, qështë ta edhe komandanti, ka aqë sa duhet dhe aqë sa ka nevoj Kosova. Se pas këllë një mirë, ajma, fali shifër, po së përdu me të një mu se bje korupcion me të kalzu. Që e din sakt dhe të pytit e para për të zosit sakta? Gjejtë si të sakta, se e njejtë shifër e njejtë për të thamë si të komandantit. Që, bati hova, bati hova. Oke, qëndres dhe qëndrim, nëse keni dishka me shtu ekstra pa pytit e mija, po mënoj për post kuizit, thua e një, për sigurime kemi full me kolonelin, bolkesh që si keni, edhe përbojmë ju gazetarët njëse të shajohim politika në listja të uta, se ka boni partit vetën, gazetarët, që se në boni tema, pëse s'ka sigurime, jo, shak ish vesh gruja këti, shak ish vesh gruja filon politikarit, shak ish ka pas me vesh, e tjera, tjera. Pa marrë parasysh dhe manë që s'kemë dhe sigurime, gjitha gjana nga prapë punojnë për popte. Po popë, di. Na jemë për qytetartë, që do qohë për qytetartë e Republikës Kosovës. Një kosisht, jena edhe policia, edhe mjesharit, edhe gjithë komunitetet cilë jetojnë në Kosovë. Po, që sa bukër, edhe gjithë kush jetojnë në Kosovë. Që më keni pojë, ta mënë, që shtu duhet diplomat, jo me kryka, pak të rika duhet, jo, une që shtu thamë. Pidin, ka pak, bravo! Se përpëm thërë një si mësafesh që s'pëm mëjmë u konë bashkë-bashkë i shlirë se përduhet me mënu për në gjitha anët. Që ndres, atja njësim, mas jeni polisë përdu mjë nëru. Pytin që se dini, ju pranojmë si të sakt, ato pak që i dini, ju pranojmë si të pasakta. Së provokohën bre? Në vurën dilem tash? Së provokohën bre, kur qysh? Që ndrema, jemë rëzit për profesionit? Jo, asë njerë. Sa ma shumë që bojmë për qytetarë të unë? Për i ma? Jemë shumë akti edhe matë ljumëtër. Sa vite të kanë bojnë policinë Kosovës? 9 vite tash. Që ndresa, jemë rëzit për profesionit? Absolutisht jo. Sa dhe që dita është të lëtshme, kemi punu 12 orë, kemi shku, kemi pushut, nesërmën, kure kemi vesh uniformën, krenarin që ta jep, ndjesin që ta jep, nuk munesh me ndje lodhjen. E, për du mi u qitë para aktit kryin. Kolonel, vlenë edhe për ju, edhe për qëndrimin, për qëndresen. Jumë ka lypi beret policis, normal, pa logo, se me logo dhe ma mirë, beret, kom qef, i kum let do bereta, kur qysh, apë më premtoni, kolonel, beret. Do t'ja marrë një sist fitit. A, bënë me majav nja. Mirë, ku t'ja merë një beret fitit. Ku t'më zbëmë rëzot ti që e ki prosti ta kje hikë. Hikë, ku njën. Tha i kumë thonë ati, lemër ti, nuk im sa ma shumë, a jena gja ku vërë është ka jena. A, ma gjonë, kolonel, nja? O, kry ke punë. T'ma dhe gjatë e dyshe. Gjatë e që dhe, pas të.
E, matet perimetri. Se pipini një për intervista atë politikan të jahuq perimetrit e diametrit, a përdik, hajtë si përmërme një pëtjel. Perimetri është tërsan, diametri është maj bukur, maj gotë. Si, beretat i sigurova. Lajmëro që aty si rast, një beret është vjedhur në tabin. E din ti 100 herë ma mirë se onë që shvënohet bereta. Gjokere keni Ilberin. Veç një. Një gjokere. Policie bashkë me ne keni me vujtë. Veç ka i gjokere. A t'ja nisim? Ja nisim. Që si lutëm. Je vajzë re, po besoj që dush mi ditë. Frori është muaj, për pare kanë thonë fror. Tash, sot i themi? E kom një prej gjyshërve. Okej. Okay. Shkurti. Bravo, sot, numër 2. Valzusja kryesore, femër, që udhëhesh performancën në balet, quhet? Vetë fjala udhëheq, po kallëzën që është në fillim. Prima balerin. Që shuzue, bravo. Sokt. Sikur se Antarktika që posedon sasit madhe të një materiali. Antarktika. Ashtu dhe kometa përmban sasit të mëdha të kujt? Kometa është si Antarktika ndërtuar për një materiali, pi quaj. Edhe kometet kanë shka? Pasi që Antarktika prej akullet, por jetë që akull. A ka mirë, Ilber? A një internet për të tërë? Sakt. Qëndres, Tirana, aeroporti Tiranës, nën Tereza, dikur, rina si, sot nën Tereza. Po, a ke ndalë njërë jashtë Kosovës? Shqipni. Veqë në Shqipni, okej. Okay. Po, tashi Google e Fëndia për në mundëson në gjithë shka. Google e Fëndio, mi respektu pak Google, ose zotni Google-i. Deri në Zvicër jëmë konë, po jëmë konë e vogëlë që është se mojnë menë. Okej. Okay. Hajde, aeroporti i Romës, mba në një artistit të madhë italian. Të kujne? Of, shka u koni madhaj. Artist, jo aktir si Alen Delona e Gjosa Trial në akse, jo, i madhë shumë, i genial. Hajde. Ndër artistat më të mëdhej që i ka pas Italia, po? Që njëhet botërisht, është hajde. Jo Leonardo DiCaprio, po Leonardo da Vinci. Bravo, bre! Amenen! Më falë se për të vesë jetë për të shkryu një në box, kështu, për të vesë jetë private të ne. Menën e potat. A e martu, ne? Po. Që burin shqiptore, për më prënë Leonardo DiCaprio, ne? A di shatë kështë jetë që atë në pasartë të une? Shqiptore dhe drenicës, vile. Drenicës? Dhe ku jetë drenicës, e hini po. Që sa vesh, me? Kom ditë me zgjedh, kom ditë me zgjedh. Ti ditë me zgjedh, po, po, qërë ai? Ai vetëm vjen, grunë e lenë shpil, vjen në oksigen vetëm. Sakt! Bravo! Numër 5! Ajo loja që kene vëllit ma vonë, me shkronja. Fjalla apo fjallia formuar është duke rianazhuar shkronet e fjallës, apo fjallis, ndryshe quhet a... Na gram. Loja. So, a ka rogën që ka qikë? Tamon. Tamon, s'pë ka dhe kanë tam i vra. Tamon, kjo tamon e jo. Burri tamon. Shape kesh një mash që t'la. Po thuj tash Kosova, këtu s'dijet, kush. Qka, përves për burri që i shku. Qka paraqesin vijat, shiritat në flamurin Amerikan. A, paraqesin. Shka, për ta vështirësoj pytjen, kam opcione, po për du më të mundu si police pak. Kushdo që e din në të kalzar. Ato vijat. Me sa di yjet shtetet. Po, bravo, gjysa, 30% e pytjes, bravo. Vijat. Hajde. Si të sak du më të pranu, së është pytje e fështirë për pozicionim në pytje nëmër 6, se zakonisht kesh du të më konë pytja nëmër 8, se zashme. Nuk o që se kemi përmen, nëjherë, hajde, vijat, që për të kalëzish jenë 13, po shka? Që shmi unë i mu? Shka për ju mërmen, hajde që për diskutojmë bashkë, më s'kujtoni që unë jam maj meqëm se jo, po kumë ledzu këtë punë.
Çka tha? Fja, gërë ma parë, kolonel? Qa të dikon? Po, është besën a tha. Çka tha? Kolonit e përmanda ta? 30 kolonit angleze, shefi ju i tha. Për më qëtisin me? Më tim. Që shpe keshë? Vjecë ma! E kjo keshë në kolonel, urna? Po të të doni polecmo. Polecmo, e diti! E kjo keshë në kema rëzikë shpe kolonel. Pash, për më qëtisa i keshë që të bekë që ashtu arë, një më urë, se për të kërset fa që në pazet që... E tashi... Në cilin sport, në vend të shprejhjes zero, përdoret shpreja dashuri. Që pse ka dole detash, se tash në paja si qërë. Dashuria lindi thuhet nga fjalla franqeze për vezën që i bje lëuf. E kur lëzohet, thuhet luf. E për zero që i njason vezës, që nga kore të lashta, Frances të përdoj këtë fjallën luv, për zero kanë dojë, edhe tashi në këtë sport van zeros dashuri. Në cilin sport të ndini këtë fjallë? Për shabon në për këto sportet me top, që ndrejmë jo këto zero, zero, love, love. Hajgora, s'ka love, love, ja love, ja lekret. Love, love, në dy omë, s'pe djetë ku shka është. Hajde, rezultatet aty nuk shkojnë me, për shemull, ku ta bojnë. Thuj lirisht. Ku shë pashtë betë? Ku e dite që ta me policë? Ja, i lidhë me aplikacion. O ky, ti Valbush, ku e dite? Google. Bravo, respekt. E pas kami. Shkoj gjokeri. Po jo nga Drenica, po nga... Mitrovica! Atë jo ofër. Valbon Digitron, Valbon Digitron! Dhe... Qka e bëri, Erik? Weihen. Unë e kësha rezu Weihen Meyer, që ka qenë alpinist. Climbers. Qka e bëni kitë një dveçant, i cili unë gjitë në Everest me 25 maj 2001. Erik? Weihen Meyer. Pse është i veçantë kjo emër i cili unë gjitë në Mount Everest? Është super karakteristike, pse mu përmenë një në gjitë pëllot njerës, atë shqiptarë. Ju një konë Kilimanjaro, apo qëndrejnë? Po, Kilimanjaro. Që që njërë konë Kilimanjaro? Mësë një konë shqiptarë, këshim thonë, shikoni oksigenin këtë javë një njëri që ka qenë Kilimanjaro. Mësë një konë shqiptarë, se bojë me sapiq. I love you. Me të bojë me sapë. Hakë më shqit bidit, pse është karakteristike mu përmenë, që kjo jemen që s'pi thomë mos e hinë në për Google-a të Uta Ilberi? Mos është në gjitë pak se gjanë? Ha? Jo që ndrem, hajde. Shka është karakteristike që nuk kishë mujtë mi marrë me mamë mund gjitë një njëri në Mount Everest. Nësë ka pas munges në i pajisjes? Jo, pa gjeste. Kreti ka pas. Kështë e përmende edhe në karoc ose i verber, një unë e piktune. Ma, si të këvizu. Po, i verber ka qenë. I verber. Edhe këta pra më më siksak se bashkimi të lytë. I verber. Shka do më thonë kjo, pse u dalë kjo pyti këtu? Pse kemi qitë në kuiz? Por me na sfidu. Po, po, për me në shikusi... Edhe për me mësu, normal. Edhe me mësu, po... Gjithë që është e mundër. Bravo. Ska më dërzu. Edhe kur t'ju pengojnë, edhe kur nuk një është mirë me shëndet, edhe kur, sidomas kur pengojnë në këtë Kosovën tonë, që pengojnë, s'lojnë, më zhvillu, mësu dërzo. Optimism. Edhe... E, tash foto. Harta cilit shtetë është këtë foto. A, doken të leta, doken të leta kërë qëtë kështu, Evropian është shteti, Evropian, Evropian. A ka shqiptarë shumë këtë shtetë? A njëhet që shkojmë shumë a ju? Bënim në pytje, shkojmë, a jetojnë? Jetojnë.
e jo shumë ka normal që ka shqiptar, ki shqiptarët në Kosovë, sa të dusha dhe në Shqipni. Mendova kështu shtatë që pak ma shumë kanë emigru. Hajde, hajde, minjën pytje, policistë nga prut një të hetuesistë, me na aja ta këshin ditë minë në zërë. Hajde, është në Evropë. Me kanë këfizot. Edhe, ja, me kanë këfizot, s'ka zëj. Edhe dy njën pytje i ki. Okej, me kanë këfizot. A duhet ka zu u numër të banorëve kësi same? A mundet me qenë ka shtetës skandinavike, dika? Eliminum, sështë skandinav? Neutral? Sështë asë neutral? Hajde, hajde. Sabanuri ka pra, okej. Sabanuri ka që sakt, a pëdon? Edhe prom që ishin leja tre vetë, 10 milion banor, 92.000 km, i sa nëmë herë Kosova. Që, edhe, krye qyteti i këti shteti, emrin e ka, kër i ka bashku, dy qytete edhe e kanë formu një shtet. Që të sitash, veç me qëndresin një më të folë, krye qyteti i këti shteti, quhet, qasisoj, që i në bashku, si me thonë, Lisi edhe Valbonia u bo Lisbona, Lisi edhe Bona u bo Lisbona. Hungaria. Kolonel, matmeqen t'i gjina është mes më konë nën kolonel. Jo, po kolonel, ba ma shoma. Është Hungaria. Muzikë, qëfar muzikë nga në masi jetash në Drenicë? Jo, se kom ndrushje në muzikës. Se kem ndrushje, se të bëhëm u shkon drenis, du t'bim ndrushje. Jo, jo. Nuk e kom ndru. Ngoj muzikë, gjithë. Shka po nën burë i uj? Një icione. A dhaj polisa, se dashtë të më thonë, ata lup në herë ullin me gjujtë, se drenisës kanë marak me gjujtë. Po e pas ka të vetë, naj. E, a kom drejtë me bumi a qëllu une, me marë pjesë une se di kongën. Ta shune e këzona si thëmija, ku t'ja që lej. Isha vetëm t'u i me duhem, o faman, trënda filja sa ka qele, o faman, bilbilat janë t'u i kanduhe, o faman, edhe hana sa podele, o faman. Me mgu mu i arresto një fil. Hajgora! Qëndrim, mu dokë që e gjete, dhe për ty vlenë një takon. Nisa me kënu, po dikur mu pështjallë kërë janë njësën herë, këndu për tjese. A, bërë edhe i herë? Qëndres? Në është da veç me... Mu dokë edhe mu që ke shopër, po... Si ta di... Arjen për zëmpja që lojtë. Hajde. Shumë apë. Njona është, o isha, teksti është, o isha vetëm të i mëndu. Veç, nashta veç melodia. Qish orkestrën? Pataks. A, veç orkestra pak nu. Hajde. Qe? Bravo, qe? Qe teksti qish është? Qe? A dhe herë regjia, ku... E në iva? Ku po këtënojmë do dy ku... Që kja konë ku pëkdojnë të dy kumëria, është e vjetër shumë, Ilber? Që qëmili dvo? Ashtë qëmili dvo, jo ma vjetër, a? Gjakovore, normal, pëse shkot kudo, është e qysh... A e drenica te para luftës, ja ka njësë me ngu muzikë, lemu me prodhu. Qëndres, a kopim pak se shpirti i bua, a i vlën këtë tjene kështë i drenicës. Jo, mërësës. Shokë, kem qëpa shtë. Shokë, mërëjnë, na po. Ngu qëre, na imi shembëli ma...
na jemi shembolin ma i mirë që është funksionon komplet tërsi. Që shka kemi atje? Mitrovic, Mitrovic, Gostivar, Pyzeren, Soharek, Skënderaj, Mitrovic, Shkup. E Gjilan? Gjilan në kina pasë se publik para 12 vjetë. Qeti Gjilan, qeti Gjilan. Do më thonë, unë për djetë për New Yorkit. Qëndrej, ba, t'ja nisim, bab? Pak ma t'leta, se shumë shtira. Ja, shtira, ja. Policia, it's okay. Gjoker keni, bile dy bom sonte. Për ndryshe, policia në mësu mu sakrifiku. Sakrifikoni edhe në pytjet shtira. Nuk thët shiku si qysh se diti se zorëm i ditë të same. Qëtoj e në pytjen pak pa tjeksa për ju. Në fund ju një mojmë ne, sandviq. Okej, Stina Atret është, si pas nesh? E para cilë është. E para pra vera. E vjetha për lëngë. Shtakt, si vjeshta. Sistemi kontrolë, po dhe për, që bukërën zerri. Qëndrejmë si sistemi kontrolët e trajektorës aeroplanit, pa drejtuar manualisht, pa prek piloti, quhet? Autopilot? Normal, sa autopilot. Sa, kush jenë profesionistët shëndetësor që kujdesen për nënat dhe të posalindurit? A, trupin për dokët që është skelin të korë, po atë... Dhe vetë familjarët mi kam që përnën këtë punë. Një ma? Po, shu që këta të quenë mami. Okej. Sakt. Dhe një falenderim për mjekët, dhe mënë që bëjnë një punë paljashme në kohën e Covidit. Ju me mjekët jeni të luftu për medaljet artë, kush ma shumë ka kontribu në pandemi. Normal edhe popli, e në knjash të dalë. Për të nësa e kemë poplin, e kemë edhe medaljën artë. Po pra. Që medaljë artë është poplin. Qëshjën trajnu këta, bravo, bre me në nxallë dashnin të amon në tërshëm. Rubiku, përveç që është enigmë mekanike, e zbuluar nga Enro, po dhe, Enro Rubik, aja loja Rubikoni, është inovator hungarez. Në cilin shtetë ndodhët një vendbanim me po të njëtin emër, Rubik. Shuh një mërë. Vishë shtetë e përna vynë, e kena përmenë pjesën e parë, për këta sinkonë dhe tyrë, e kena përmenë më ambasadori Shqipërisë? Të kishim kanë para viteve 99, nuk e kishim ditë, po pas viteve 99 kemë fillu me shku dhe në deti, shu që edhe poj për cilë mirë shajet e trafikët, shu që gjithë morë në delë, Rubik, Rubik, në Shqipërija. Në fështej Shqipënia me detë, lirë, falë, pasë të cendë, të edhe të lekë, pasë të cendë, ekspreso, edhe na qesim kajde, tha, jo shërbimi së i mirë, i pa ta thonë një shokit tonë, së është këtu? Thash, po, ju ka prisha Udi. I thash, apë, do kafe, bëtë të kamarjerit e krytë, po, 20 dolarë në Los Angeles, shkojnë me jarani në kërë. 20 dolarë dhe shapullë të ahinë në fundë. Rilindja komptare. Ka fillu me e vetare 1844. Ka përfundu me një njërët madhe. Kur? Me një njërët madhe për shqiptarët në përgjësi. Që për ta bona pytin me fjellë, ma të shkurta. Rilindja komptare shqiptare ishte rezultat i levizjes politiko-shoqërore dhe kulturore për shqirimin e vendin nga poshtimet të huaja. Kjo levizje filloj ka mesi i shekullit 19, që i bjen vitin 1844 me e vetare në Naum Panajot Bredhit apo Veqil Hargjit dhe përfundoj në vitin 1900. Në kohën e sabëlletinit nështë ta? Vitin? 1912. Bravo, pavarësia Shqipërisë, qatë! Bravo, i qëndrim qatë! Logaritet si përfundimi rilindjes, se du më thonë u kur është zu me pavarësi, me pavarësi në Shqipërisë. Na duhet një rilindje komptare, jo veç Kosovë, për gjithë Shqiptare, edhe jarë, jo kretë pjesë, disa. Disa, mu pastru pak, be diqish mu. Nese, e qëtanë më shqit me ditë. Cili aktor hollywoodian përfaqësoj Skotlandën në Mr. Universe. 1953, që nuk konë 23 vjeqa ideali. Aktori famë shëmë e ka përfaqësu Skotlandën. Hajde. Që për ta shqipëroj emnin? Shani. Kardik. Po. Pak, po, kohë me parë. Kohë me parë, po thotë. Shën.
Sean Connery. Sean Connery, a tha mërmende që është? Jo. Jo, mërë po, po, ja thotë nga thonarë që të t'nimu, lap, kajtjani. Le mërë ti thë ti nimoj me Shani, Shani Connery, Sean Connery. E majtë, po, mister, normal, faco konë, ju në flakru qikat mas ti, qikat e mija. Po, dikur u rretën. Hajde ta gjojmë qëndrim një mikroshtet, shtet vogël të Evropës, i cili nuk ka pas para eros valut të vetën. Zvicra ka pas, frangin, për shemë në nësë, oke, Zvicra, guldenin ka pas Holanda, sot e ka euron, e ai shteti para euros s'ka pas valut të vetën, hiq, së kur nërë që s'kemi Kosova, kemi euron, s'ka pas cili është ai shtet, shtet i vogël. Mërët mi kanë Luxemburgo? Hajde edhe një shansë sështë Luxemburgi, ka pas se ka punu me parat e Francës dhe të Spanjës. Shnet! Se spanjolisht nuk përdi që me të konë. Që që bjenë seriale spanjolle? Nuk e dini? El Shneto. El Shneto. Hajde, gjoni qatë shtetë. Spanja? Jo, jo. Shteti vogël. A, shteti vogël? Shteti vogël, ai shtetë. Ai shtetë ka punu me valutën franqeze dhe Spanjolle, dhe më thonë, që atë pare është, është shteti vogël, për cilin shtetë bëhet fjallë. Aaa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 
Qedin, qedora. Shkronja par, A. Qedin, qedora. A ku emrin e gjatë, si shtetë? Emrin e ka... Ta mon ku ty pën shtikla, ta mëri botë. Gjash shkronja. Andora. Bravo! Bravo, për shëndrejt! Bravo, për isha pak zona. Në alfabetin e NATO-s, në alfabetin e NATO-s, cila fjallë përdojt për shkronjen J? Alfabetin e NATO-s? Po, nështë edhe policia keni qasi. Alfa keni për A. Po. Bravo. Për B. A keni edhe jo që është to Charlie për C? Po, po, po. Okej. Oscar për O. Po. Cila shkronjen këtë njërë? J. Juliet. Bravo, bre! A dhe policia për shto? Dhe policia për njëjtë. E se këmë ditë se se kësha qitë. Thash me se kalë në ndryshë. Sokt. Dhe, hajde që ndrejmë harta për ty. Shteti Evropës. Evropës, gjuhën Shqipe. Normal që i qesim, është, du më thonë, është është harta vërte, po për shamull tash. Ti thu, ajo ke ma vogël pares. Pa, këmë proporcion tjetër. Por në, shtetë i Evropës. Ha, sa zoro, zoro kjo. Franca, me s'fallë për gjemirë se të një vi. Po më përngjanë me Kroacin, po Kroacia e ka pak pjesën e zebra me pak ma... Jo, Kroacia në konë zëtë, mas ne ku ta kanë problemet dhe këne këtë pjesën e Vukovarit. A është afër bregdetit, apo... Ja, ja, së është afër bregdetit. A është ta me e në veri, afër bregdetit, po... Gjashin milion. Se mu kanë bo se të nëjtë me politikana, këtë me milion e më të folë. 600.000 banor e ka. 600.000 banor? Po. 600.000 banor më lezi. Po... Ti qishë se ndohet josh se me fartë me marë pjesën këfiz dhe fa shtete si të ljalta, di qishë. Di qishë kam qef astriti që thë, di qishë dëbukra bërësa me dëbukra. Hajtë e i samë qeterë. Qatë shtetë e ki përmem, Baltash. E ka përmem, Baltash. Pe u ta ka marak me fitu. Se është e lidhë dhe me policikja, bashkëpunën me ta. I danë sen dhe të nërë porës, i shabon. Për mdo këtë miqë kjo mjetë fukarapi gazetarëve. I ka i kërtë keqë. Gjetë del vete katër ta, pse? Për mi shtyja ta tre. Për i kërë keq, kredit, deri, për mi tuft ka puqit. Qfar gjuhe flasin? Ata jaran ku t'ja fusin gjumës për fërshin heq. Ka dole.
A ki pa njëherë studio ma luksoze se oksigeni, pra një ma, bolje konë. Dhe gjeta. Sërëzisht, për ma, a, është shtrejt, që gjion, me bukër kjo. Është okay. Punim me druri, kati dytë, mësafir t'i kemi special. Jëm konë dy herë, jëm konë që të shtetë. Ku? Edhe ta e në Luxemburg. Po. Në ashtë pak në garkesa e punës. Jo, mështë, abdoma është tua, super! Që loj e mirë. Shpallim gazetarën ma fukaron Kosovë, të Uta F. Gashi. Sfeden, vëdalica, dhe këfeden. Dëshme të mësaj une, jo që jam gazetar, po ku mniq që ku pasurëshin ata. Për të ka i e fukara lyki të rejnë trak. A, ta mon jeb zët një lëk. Vish kjo me të fukara. Nishtë, anketa në Oxygen Press. E kemi bo pa përshkak se ishte ambasadori. I Shqipërisë. E kemi bo një pyetje, e cila ka thonë, a, në KB, shka në mërë bë? Jo, që është nëj instrument matës kjo. A, na duhet një shtetë shqiptar, apo dy shtetë shqiptare? Në KB, shka kanë thonë? Shka kanë thonë? A, ma mira, një shtetë, a dy shtetë? Shka të mërëbën dhe shka ka thonë popli? Në kanë thonë që na duhet dy shtetë. Kanë thonë dy. A thonë mendoj që dy shtetë kanë thonë. Po, jo, jeni të thonë mendimin e juaj. Po. Unë mendoj që populli kanë thonë... Kanë thonë, a? Okej, okej. Që dy shtete. Okej. Kanë thonë, të na kanë thonë, një shtetë e kanë lypë. Të më thonë që i bje bashkim. Na me ambasadorin e diskutumë, na kretë më konë bashkëtu, po atje dy vota la vynë. Pëdin, a këne e tu hi në këbë, bo më kështë e na e vnullë nër veti. Me këtë atë Shqipnisë. Jo me i dhënë, po kështë që zdi gjambar se pëmë bë nërvaz e i vlau. Këtë dje vaktit e vota, që kjo diplomaci. Okej, sa për qëndë qaj i fiton 20 euro, kjo polici qeter i vjen mi dëlluna e kanë dhe mi amara ti i zeqën. Sa për qëndë që ndres, kanë thonë që një shtetë. Ju, po. Sa për ku? Që ndrem? Cili ti afrohet mas shumë? 75 që të qaj i fiton. Sështë normal që sështë 75, po këtëre që pa vida... Se keshë në gazetarë, a polica? Tu bazu prej kësoj ndjenjes që nash dojmë me pas vesh një shtatë, po mendoj që dikun 87% po tomë. A femna, gjithë të projë. Unë mendoj që dikun rrëth të vajtëve. Edhe ma shqit nuk i lurin gjomongi. Gjatë të 3%, shraje i zeshe shëndrimit. Okej. A mojnë në mamë në pak? Mojnë men. Qëfar grado është hea? Policë. Policë i lartë. A po. Qëfar numëri ki? 9740. Qëndrim, qëfar numëri ki? 9333. A ki 044 qaksi? Të dërë, marë. Do më thonë me memorje, jo, okej. Qenë me qëfar logike kina lidhë, kina lidhë me numërin 7. Po të ashtë jo numërin, po të dishka që të asocën të shtatëshi. Javë në kalunë në këna pasë veç datat, pra shemëll, 7-majtë shkurti, etjera, etjera. Sonë të kemi 7 ditë, 7 njyra, 7 njyra, kujtë një lbirejnë, drenicën. Okej. Për mi majtë në mamë. Në regullë. A tja nisim? Nisim. E hën 7 ditë. E martë 7 njyra. E mërkurë 7 marsi. E ejtë 7 mërkullit, e premë 7 artët, e shtunë 7 edhat, edhe e djelë gështatëshi grupi. E hënë? 7 ditë. Sa këte martë? 7 njyra. Sa këte mërkurë? 7 marsi. Sa këte ejtë? Dishka me 7. Po? Edhat kja ma poshtë. Ma poshtë, le edhat rritën. Pak, 7 e botës. Mrekulliqë. Sok, e premë, 7... Artët. Bravo! E shtunë, 7... 7 edhat. Edhe djelë... Gështat. Bravo! Me numërin 4. Shka kishë thonë me 4 që ndrën? Ty pëtë lidhën stintë, si në ka të shko që në stintë. Që ndërëmi ki stin, ki...
anë të horizontit veri jug, në e ki rot, ki djathna, bedin do pizza që janë me djathna, ki katërkom, Ilberi ka pas lopë për para. E tjera tja, atja nisim? Po. E hën, katër anë, e martë katër stinë, e mërkur katër djathra, e ejtë katër rotë, e premë katër këmbë, e shtunë katër motra, edhe djelë katër gji. E hën? Katër anë. Saktë e martë? Katër stinë. Saktë e mërkur? Me hongërën e sabë. Katër djathra. Saktë e hetë? Katër... Dimnit, a? A i kipër MS, M plus S, dimnit. Katër goma. Sakt, e pra! Katër kam. Sakt, e shtun? Të dy të fundit kem pak ma... Tirarida tarara. Tirarida, tirara, ra, ra, ri, ta, ta. Katër? Melodit, apo jo? Jo, bës di gjonë. Melodit, e të ditat, taj, taj, ra, ta, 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 taj. I e në asë dishka kalat lak. Katër motra. Katër motra! Edhe e djel katër. Se së përme me të cantu me gjeste, katër. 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 Internet mërbur! Katër! Internet mërbur, katër! Kofla! Katër? Af, katër gji! Bravo, mërbur! Iu! Pak që me kujtesën, pak më largë jemi! Iu! Moment e gazbojë në oksigen. Orë nëni. Dënik, ju dyjo ma qëtë që të gazin shumë. Sa pa gjatë fjallin, aq ma të mirë dukeni. Kolonela, u mërzite? Na zbardhëm ftyrën, jo vish vetit, po dhe neve. Shkronjat, a i kini shkru? A i tranova orkestrë, jënë të i pëjtë shkronjat. Bravo. O, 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 e, z, t, m, m, r, f. O, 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 e, z, t, m, r, m, f. Dy mëja. O, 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 e, z, t, m, m, r, f. Hajde qëndres, hajde qëndrim. Mare, mare, edhe mu. E di që të pashtë të drenis, të e gjithë. A, ka fishtaj pozit të trantë, tipike për shqiptarë, që shkina qefna më ndryshu. Se demek, mare, thujem kështu, thot thujem telefrafjel, fol, e vesh. Shqiptarë, me se më thuj, për disa njerë, se shumë kush e kesh kuptën që fishta ka thonë unë si jam mo shqiptarë. Jo, në poezinë e ti, aja shprej një shtres të dopt të popullit vetë, që e kanë qef më smudok shqiptarë. E më hojnë vetën. Ha? Që e më hojnë vetën. Që e më hojnë vetën. E, këmë një njerë që thonë, mje ka thonë fishta, leta di, bo të ambarë që gjesh fishta, sa shpo shqiptarë. Jo, poezia quhet, mas ne emsojmë, qatë fjallë pi lypim.
Hajde, hajde, për ndryshe, mundeni qëndrim dhe qëndre, sa mi bojnë ndo një fjallë tjetër, sa ma gjatë ma ato shkronja. A gjete diçka? Kreta? Më zbozo? Qëndre, sa një më nohu, diçka tjetër? Po, shpese, na. Këmë sigurio, doktor i ka vesh teshat e policisë. Që kja ke, që që thoi? Që kja ke kësi, ironi? Po më doket e gjitha. Po shpesë, na, shumë gëzona nëse keni gjetë dytë. Ku, a keni gjetë jo? Se dati po, a? Qikat? Ashtë një kësi, po të pori kongëve me motive talava, sfigjolja. Për njësit polici, për mu aftësu. Mu aftësu. Ndryshimi madhë, disha ku ndryshon shumë njëri. Meta, mërë, fosa. Për ndryshë, dy polici tonë e kanë ditë. Bravo. Qëndrimi pak ma shpejt, qëndresa ma vonë, mirë po, e kanë ditë se është fjallë bukur e fështirë. Okej. Weh. Qëndres, këtheni dhe qëndrem, që ato shkru, këse unë ku mujtë mjë shtype dhe ka i letër, po pse? Pse ma argju unë letër me në gjyrë? Për shka? Unë kërkur së përmi falë. Në tash me këthi. Unë mitë ato i thëmë blertës, blejmë, fletë, gjojtë për dorëne, matë lira. Qëndrem, pytja është për ju, jo, pytja sështë, po është një urdhër. Ba, por ne si popull nuk pranojmë urdhë, ne pranojmë veç sugjerime. Po më nëjë si oksigen. Qytete shqiptarë që fillojnë me shkronjën P, sa ma shumë që shkruni, ka një euro për jollojmë qytetin, me shkronjën P. Mes t'ju vjemare, shkruni krejt që ka t'dini. Kërgjoma kë... Po, po. Qytetet i kemi nëzirë nga interneti që shkryun qytetet. Të konfirmuar. Qytetet shqiptare. A së këmë thonë shqiptara? Shqiptare. Jo, jo, qytetet shqiptare, veç shqiptare. Gjithandej, normal. Tash me bomi shkryu dikush që të i patë e mendën, po të gorica, na, se kena para sa dushe dhe e pranojmë. Po. Qetësi, këta e në të lujtë lëjtartë, koha po e s'kur, dë në regjia e nalë, sekunda s'ju këna bo. Nice. Më s'pa haroni luginën, më s'pa haroni Shqipnin, we. Po hallo, po mdo këtë ka, po. Qëto se harroj se... Që ajo nuk është në listën e qytetëve, vëjnë ata pranojmë. Ok. Është në Shqipni? është në Shqipni? Po, mërë, bravo, bravo, bre! Ej! Qëndrem, kumë kime e të shokë? A, të qëto kumë e të dikonë. Shërë ka Lugina pak, ka Lugina. Një shetitje me spishena e konë me pë. Shkotej Lugin që atë. Pia tytë. Shka poshtë atje, ka liqeni ohrit, shka një pak në liqeni, përfa, urdhë nga lartë, ju lutëm, polic, pytjet me pare. Talojmë edhe qëndrimin, edhe qëndresin për 10 sekunda, le shkojnë dhe në liqet ohrit në Thallakasin që ty në qytetën nga që ti liqeni, me pë. 10 sekunda, regjia, sa të do një nëllit. Është një liqe e betë atë, dikush i të të strugës, dikush i ohrit, edhe një anë me dojnë ka Shqipëria. A, ju kujtu dhe shkrim shtori, lasgush, që shë ka pas maj. Karë, maloj koha, maloj. A, sa qytete qëndrim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, qëndres? 11. Po, po, ti i ki qitë dhe dopi vetit. Në ashta. Ishtë kavaler kja, si më kënë Gjakovore. Ja, ja, bravo. Kështë ka ishin me fërë, fërizaj, perizaj, ta problem kjo. Qëndrim, apë në e thu qytetet? Po, është po Gradeci, Prizreni, Preševa, Peja, Puka,
Edhe Prishtinë. Këtë qëtaj kemi në listë. Bravo. Gjasht. Qëndres? Prishtina, Peja, Prizreni, Podujeva, Presheva, Podgorica, Plava, Përmeti, Patos, unë e kom një, Puk edhe Peqen. A, Palermo, Parisi, krejt. Okej, Poliçanin, Përrenja, si se keni përmend, Poliçanin, Poliçanin, Peshkopia. Peshkopia. Qëtoj patëm. Bravo. A banë rezultatin mi ditë, qësh jemi? Qëndrime, qëndresen? Hajde, këj njëri që denë, qëndrim që në pas të 7, qëndres që në 42, pasë me euro o katik qëndrim. Mirë po, si ma statistikave që i kemi, në asociacione qikat gjithmonë jenë ma sukseshme. Shpresojmë, të shpia i dikrejt. Apo a? Qëndrim, a jemi në asociacione? Edhe qëndrimi të shpia. Okej. Kur jem a i lërë që unë shpia i din krejt, po kur jem pak në stres. Ska nevoj për stres, na jem të ju, ju jeni të na shikus të ndëruar, na mas marketinguive, se më ka pëllë që kjo jo. Tash kemi marketingui, këthejemi me asociacionet mbiturët me qëndrese dhe qëndrimin nga policia e jonë. Këthejemi pas pas.